Liga Unike, eventi i përbashkët i sportit të basketbolit që bashkon klubet e Shqipërisë dhe Kosovës, ka luajtur të mërkurën dy ndeshjet e javës së ditë 11. Teuta Basket dhe Golden Eagle kanë shënuar suksese në derbet e luajtura, duke mundur Djem të Detit, ekipin e Kamzës, dhe Golden Eagle Ylli Rahovecin. Ndeshja e parë e ditës së mërkurë ishte ajo e zhvilluar në sallën e Farie Hoti në Tiranë, ku Teuta luajti si pritëse, pasi Pallati i Sportit Ramazan Njala në Durrës është bllokuar për shkak të procesit të zgjedhjeve të pjesëshme që do të zhvillohen ditën e diel më 6 mars. Djem të Detit bën një lojë triumfuese dhe fituan bindë shumë kundër Kamzës me shifrat 86-65, përkatësisht 24-14, 22-19, 19-14 dhe 21-18. Si të shihet nga shifrat në të gjitha periodat e ndeshjes, Djem të Detit treguan se ishin triumfues përballë kundërshtarit. Në këtë takim, në skuadrën e Teuta Basket, diferencën në lojë e bën lojtarët Peterson me 22.8 asistime dhe kapiteni Kristi Gorea me 16.5 asistime. Deri tani, në këtë event të rëndësishëm për basketbolin, Teuta Basket numëron 6 fitore. Ndeshja tjetër e rallës së Ligës Unike ishte ajo me skuadrave nga Kosova, Golden Eagle, Ylli dhe Rahoveci, që përfundoi me rezultatin 91-80.